Sot, mira qytetar shqiptar që nga Shkodra, Lezhë, Fushkruja, Korça e Mëte, po përjetojnë një nga situatat më të vështira e tragjike të imagjinueshme. Të momente të vështira, deputet e përfaqësues të Partisë Socialiste janë shpërndar anë e mban vendit, në të gjitha zonat e dëmtuara dhe të rrezikuara, që nga Shkodra e deri në Korçë, që nga Lezhë e deri në Gjirokastër, që nga Fushkruja e deri në Berat, për t'ju gjendur pranë qytetarëve të prekur nga kjo tragjedi. Ne u bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar që të ndihmojnë me sa munden vëllezërit e motrat e tyre në këtë kohë tragjedie dhe t'i ofrojnë atyre të gjithë solidaritetin e tyre qytetarë.